Shejtan. Pse bash formën e zezë? Forma e zezë është simboli tinve dhe fuqia e plot. Se shejtani zakonisht nuk ka lëvizje gjatë ditës, sikur që ka në hadith. Kur prendon ditën, atëherë ata shpëndahen. Pra në hadithin ka pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, kur prendon ditën, bën një derë, shihen në zjarmin, ose lënë fëmit me dal, mlani antë kështu me radh. Natë kohë shpëndahen. Pse? Se jeta e tinve është natën. A keni pa personi i cili është i smut për këtinve smuja? A i e që natën rë. Si dë kalan sabahi, namazi sabahi, ta i flan. Gjëtë ditën flan. Natën, qutë, gjëtë ditën flan. Dhe është një presim tonë, se këtë person. Natën e ka ba jetë, ditën, ka ba gjumë. E kjo është dhe me thonë, ajo pëse, në cilët prej kafshëve dhe me thonë ma shumë ti e merë formën e tinëve. Gjarpëni ose qeni, mirë po qeni, hadith ka ardhën edhe ka ardhë për vrasin e tinë.